Nuk duhet të ekzistojë shqetësim lidhur me stabilitetin e kursit të denarit. Kështu ka përsëritur edhe një herë guvernerja e Bankës Popullore Anita Angelovska-Bezhovska. Ajo në një intervist për Zërin e Amerikës është shprehur se rritja ekonomike globale pas një norme solide rritjeje prej 6.1% për vitin e kaluar, kjo dhe ardhme parashikohet në 3.6%, që është një ngadalësim i ndjeshëm. Përsa i përket shifrave për ekonominë tonë, thot ajo, është bërë një rishikim në rënjen nga 4.2% në 3.2% për këtë vit dhe për vitin e ardhshëm 2.7%. Janë duke u përgatitur projeksionet makroekonomike nga Banka Qendrore. Ne me grupin e fundit të projeksioneve makroekonomike që datojnë nga tetori vitit të kaluar, prisnim rritje prej 3.9% për këtë vit, por duke pasur parasysh goditjen e re dhe rreziqet që lidhen me të, aktualisht po punohet në projeksione të reja dhe ka një rritje të lartë, ndërsa ka shumë gjasa që ajo të ketë një revizion në ulje. Ndërkaq, Ministri i Financave Fatmir Besimi ka zhvilluar takim me kryesinë e Bankës Botërore. Sipas njoftimit të Ministrisë së Financave, në takim janë shqyrtuar masat dhe politikat që zbaton vendi për ballafaqim me krizën energjetike dhe të çmimeve. Mundësitë dhe nevojat për përkrahjet në zbatimin e këtyre masave, si dhe planet afatmesme për rikthim në rrugën e rritjes ekonomike. Qeveria në periudhën afatmesme mbetet e impenjuar ndaj reformave strukturore, rritjes së përshpejtuar ekonomike dhe përmirësimit të standardit jetësor të qytetarëve. Është i padiskutueshëm fakti që pasojat ekonomike nga lufta në Ukrainë ndikojnë në projeksionet dhe në to është kryer revizion në rënje, duke ndjekur trendin e revizionit të projeksioneve në nivel global. Nga Banka Botërore në takim, siç thonë, është inisuar edhe nisma për ndarjen e mjeteve të reja në kuadër të projektit për përmirësimin e shërbimeve komunale, me qëllim të përforcimit institucional të komunave dhe projekteve për mbrojtjen e mjedisit jetësor. Për ndryshe, Republika e Maqedonisë së Veriut ka përkrahje të vazhdueshme nga Banka Botërore, e cila është aktive në vend që nga viti 1993 dhe deri tani ka përkrahur mbi 2.8 miliard dollar në realizimin e 65 projekteve.